Këshyrne djem. Këshyrne këton që po thotë unë nuk punoj me burgi. Edhe ti me burgi ja keni sa? Jo, unë me flex punoj. Qëre që është punohet. E, kur do me bo, me hek particle filterin që shtu, o, më thënë frizera pak, po më duket më thënë që bona, nështë ma mirë. Që, veç qëre që ka bo, e qëre është, qëre. Qëre ku ka shpu, Se po shihet pi dritës, largohet, a? Qëre ku ka shpu, ja ka shti burgien për me bo off dhe mani. Veç ja ka shti burgien në gjyst, ja ka nxerr këtu. Mendimi ti nëse veç një birë duhet me bo dikun, pa marrë parasysh a bën trup, a bën kështu, a kështu edhe ja ka bo off. O gjemoj ke kiri bëj, bëj, Gjithë dhe që në bune ke. O frizer, kur të thënë particle filter, kur të bën off particle filter, duhesh komplet me ja hek. Se kere ti pi thu në sistem nuk ka particle filter, e ka particle filterin. Edhe kerin e prish, ja prish motorin. Mos u bo që ban se frizer pak më duket me thënë. Qërebe, që to unë kur as në filma nuk e kum po. Këshyrë ku e ka shpu, ja ka nxerr bërgjin këtu. Mendimi ti nëse vesh m'ja bo një birë, ku do. Vesh një birë, bën ja dhe hin sistem aty merre një asi online edhe bën ja off. Tani ja prishet kere, as prishet. Pse këtu, qëtu pari hin ojri, del edhe Po, si. ajri hin këtu, sillet, del kënej. Do më hanë ky që tu në fillim është i mbyllën. Pse di pse e ka shti burgien ky këtu? Se kesh, se së më kesh është me kojt. Pa, një të se unë po të ves, i qysh mu ky sens pas ka bo, pro. Pa, pse di pse se ka shti trup, bile apet, haj, i ka Ai, ro. ky bëll që s'ja pas ka bo, kështu, me shpu partiklin pi mesit me do për Po gjysh. dhe trup m'ja fut që të që me do. A ja bon e birën ja kom bo. Këtu nuk duhet me bon hiq, do me thonë. Hiq s'duhet me bon off. Jo bre nuk bëhet, pik mas pari në Zvicër, në Gjermani, Austri, në vendet evropiane nuk bëhet ky mas pari off hiq, ose ja pastron, nëse se han me pastrim, ja ndron ja qetri, nuk bëhet particle filteri off. Nuk bëhet be se është jeni E kere është me i Zvicrës, a nuk është? Jo, është i Gjermanisë, po kjo edhe në Zvicër hin. Okej. Në Zvicër me të zënë me që do sene, veç ti deshin pantollit të thu për bëve. Amo që të që tina nuk di shka mi thënë shka ka bon që ashtu. Te Kjo është filo me lugota, shok jem. Masi kë të me rru, që shtu, shte atëherë në garazh, shka ha buk qetësëv pak, shë pas ke po, pro. Amo këtë ha buk me menu këta shka ka bon. Edhe një herë pjo thëm, kur të hekni particle filtera, qelni qështu, shprazne komplet, atëherë bëne off. Për ndryshe suksesi është në bëth. Nuk keni bon kur gjo. Ej, nale mo, nale ik të punoj se. Ani, ani, hajde, hajde se po të lënë. Ciao.